Pavarësisht se Komuna e Prishtinës ka investuar rreth 300.000 euro për hapjen e shtigjeve të reja për bicikleta në pjesë të ndryshme të kryeqytetit, këto investime nuk po u bëjnë për shtypje ciklistëve, pasi ata nuk po i shfrytëzojnë ato ndonë se kjo ka qenë një kërkesë e kamotshme e tyre. Qytetarët të cilët preferojnë të lëvizin me bicikleta vazhdojnë të frekuentojnë zonat e ndaluara si që janë sheshet edhe në kohën kur numri këmsorve është i lartë. Jo që është e shqetësuse, po është edhe rrezikshme për momentin. Ata pa kurfar kontrole kalojnë prej edhe kurvozisin. Për bes shumë, e unë e vazhdimisht për këtyri për mas për mbjen dikush, edhe kjo s'ka sens. Përdorimin e hapsirave të frekuentuara nga ana e ciklistëve e sheh të paarsyeshëm drejtori i shërbimeve publike në Prishtinë, Ilirek Muslio. Me shtigjet për bicikleta, ne kemi para po rritjen e numrit të përdoruesve. Kemi një plan për rritjen e vetdijesimin, pasi këto shtigje ofrojnë mundësi për kryerjen e punëve. Andaj përdorimi i sheshave është i paarsyeshëm, nuk ka arsye që të përdoren. Lusim qytetarët të mos i përdorin ato, po ashtu ftojmë policinë dhe inspekcionin e komunës për të monitoruar situatën. Megjithatë, për komunën, monitorimi dhe gjobitja këtyre rasteve është i vështirë, pasi numri inspektorëve komunal është i pamjaftueshëm. Se si që numri duhet me ushtu, po them ne kemi sfidë të madhe edhe për me marë punëtor të ri në drejtorinë e inspekcionit, inspektoratit, po them për arsye të pagave të vogla që janë, se pagat janë shumë të vogla në sektorin publik edhe përgjegjësitë janë shumë të mëdha. Dhe kemi hezitim të madh të njerëzve për me ardhur me punu në inspektorat. Bazuar në të dhënat e policisë, në 9 muaj të këtij viti janë shqiptuar vetëm 5 gjoba për qytetarët që kanë qarkulluar me bicikleta në pjesë të ndaluara. Vendimin për ndalimin e bicikletave dhe të gjitha mjeteve me veprim motorik ose elektrik në sheshet e qytetit, Komuna e Prishtinës e ka marrë që nga muaji gusht i vitit të kaluar.